që të menagjosh është fjale madhe dhe ne po mundohemi që të bëjmë gjithdoj gjë përveç se ta amenagjohem. është një situatë pak e vështirë, kritike në, në momente të caktuara dhe pam që bordi uh, sot dhe dje ka bërë ndryshime të, të rinë ndryshime të të qmimeve. Uh, Pritët të jenë të herë pasërshme në faktë? Apo jen... duhet gjata, të jenë ma fëgjata në përgjëntuaj? Kjo është problematika me madhe. Pra, janë gjdo 2 apo 3 dit, ndërkohë që ne e dim shumë i që fornizimet nuk bënë gjdo 2 apo 3 dit. Dhe ne përshesi me qmime më të larta, produkte që janë marrë me me qmime që kanë qënë në kohë të tjera. Kryesisht produkte të ushqimore të cilat merën me sasit më dha, po dhe mm -hmm. dhe hidrokarburet. Êshtë një situatë që nuk kërkon rishqyrtim të qmimeve gjdo dit, gjdo 3 dit, por në situatën cilën gjendemi, do të ishte mëse mjaftueshme të pak të njërë në 10 dhjetit.